të cilët thonë se vendosë në shënjestër. Pikërisht, për gjitha këto pritshmëri dhe gjitha të se çfarë pritet ndodhi pas datës 4 mars, ku do bëhet edhe inaugurimi, kam dëftuar persona që njohin mjaft mirë, duke filluar nga generali Barlluj Kolçaku, deputet edhe i Partisë Socialiste. Zoti Kolçaku, faleminderit, përshëndetje. Faleminderit, Arbi. Kënaqësi. Kemi ish ministrin e jashtëm, gjithashtu deputeti i Partisë Demokratike, zoti Dritan Sheu, njohës mjaft mirë çështjeve ndërkombëtare. Zoti Sheu, përshëndetje. Faleminderit. Gjithashtu do kemi pas pak edhe ekspertin e çështjeve të sigurisë, zoti Ledion Krisafi. Vetëm pas pak do ta kemi gati dhe zotin Krisafi, por dua shkojmë një herë te general Kolçaku. General, një lajm i mirë edhe për zonën tënde elektorale apo jo, por edhe për ushtrinë shqiptare. Ndalemi pak te baza e NATO-s në Kuçovë. Për çfarë do shërbej ajo fillimisht? Arbri, ky lajm për mua është trefish i gëzueshëm. Si ish ushtarak, ish shef i shtabit përgjithshëm, general dhe një nga ata që ka marrë pjesën negociatat që baza e Kuçovës të pranoj dhe të zgjidhej nga aleanca si bazë taktike e aleancës, gjithashtu si deputet i Qarkut Beratit dhe kryesisht i qytetit të Kuçovës, por edhe si një nga kontribusit për këtë projekt të kaq madhor për Shqipërinë, për rajonin, por dhe për aleancën, ndihem shumë fish i lumtur që arritëm kësaj dite. Është një investim madhor, jo vetëm në shumën e parave, mbi 50 milion euro, por mbi të gjitha projekton siguri për vendin tonë.